Mjetet lundruese turistike që vizitojnë Durrësin edhe gjatë këtij sezoni veror do të sistemohen në molin nr. 4, thuajse në qendër të basenit portual, bën me dije autoriteti portual. Punojësit e terminalit perëndimor, të mbështetur nga grupi polumbarëve, kanë krijuar kushte të përshtatshme për ankorimin e jahteve dhe motoskafeve, si dhe qëndrimin e tyre disa ditorë. Në thellësinë në ujore prej disa metrash janë vendosur bloqe betoni që mund të zhvendosen lehtësisht edhe për shërbime të tjera. Në të gjithë gjatësinë e molit numër 4 mund të ankorohen deri në 15 jahte dhe skafe. Javët e fundit, numri tyre në portin më të madh të vendit është rritur dhe përveç shërbimeve të furnizimit me karburant, turistët dhe personeli mjeteve lundruese mund të vizitojnë edhe qytetin. Vendimi është marrë nga drejtoria përgjithshme detare. Këtë fundjavë, brigjeve portuale të Adriatikut ju shtua edhe një vizitor në Breslënës. Për te imazhit konvencional të një jahti luksos, Power Play shpalos në portin e Durrësit një koncept tërësisht inovativ të jahtit mbështetës, një hibrid mes mjetit të suportit për jahte dhe një jahti të mirëfillt eksplorues, lundruesi me gjatësi prej 53 metrash u ndal në portin e Durrësit pas lundrimit nga brigjet e Gibraltarit. Super jahti, i cili lundron në flamurin e ishujve Kajman, ka të rritur vëmendjen e çdo entuziasti të aventurave në ujore, pasi ka të integruar një qendër argëtimi prej 600 metra katror, e cila mund të konvertohet nga një zonë bar në një qendër zhytjesh, si dhe një vinç me kapacitet 13 ton në funksion të aktiviteteve në ujore. Që nga fillimi i këtij viti në portin e Durrësit kanë mbërritur 40 jahte dhe skafe turistike.